30 minuta pasi maturantët në të gjithë vendin kishin nisur provimin e maturës shtetërore, në rrjetet sociale doli teza e provimit anglishtes. Ajo është publikuar nga studentët denoncojnë dhe vjen pas vendosjes së masave strikte të sigurisë, të cilat me sa duket nuk I kanë ndaluar maturantët të hyjnë në ambientet e provimit me telefonin e tyre. Pas daljes së tezës, reagoi dhe Ministri I Arsimit dhe Sportit, e cila sqaron opinionin publik, maturantët, prindrit e tyre dhe mësuesit, se akti I shëmtuar I fotografimit dhe publikimit të tezës së provimit maturës së gjuhës së huaj, pasi I ka nisur provimi, nuk ndikon as pak në proces, dhe as nuk zhvlerëson punën dhe mundin e mira mësuesve dhe punojësve arsimor që janë angazhuar prej muajsh që ky proces të jetë transparent dhe I drejtë për të gjithë nxënësit. Ministria e Arsimit dhe Sportit dënon fuqimisht çdo përpjekje për të minuar integritetin e procesit provimit dhe punën e maturantëve, mësuesve dhe punonjësve arsimor. Ministria siguron se provimi po zhvillohet në standarde të larta duke krijuar çdo mundësi për maturantët që të tregojnë aftësitë dhe kompetencat e tyre të përfituara gjatë shkollës së mesme. Këto standarde janë siguruar nëpërmjet programit orientues të maturës shtetërore, konsultimeve në çdo shkollë, testeve model të përgatitura, paratesteve të zhvilluara në çdo gjimnaz dhe këshillimeve nga shërbimi psikosocial për menaxhimin e stresit në provime. Hartimi I testit është kryer në kushte të larta sigurie dhe profesionalizmi, dhe organizimi I provimit ka përfshirë trajnimin dhe certifikimin e të gjithë personave të përfshirë në administrimin e maturës. Ministria e Arsimit dhe institucionet arsimore kanë marrë masa për të përmirësuar procesin duke përfshirë monitorimin e rrept të ambientit provimit përmes kamerave të sigurisë, trajnimeve shtesë për administratorët, kontrollin rigoroz të hyrjes dhe daljes në ambientet ku zhvillohen provimet, rritjen e transparencës dhe përmirësimin e kushteve të provimit për të krijuar një mjedis miqësor që ndihmon në reduktimin e stresit të maturantëve dhe përmirësimin e performancës së tyre. Për ne suksesi maturantëve tan është parësor dhe ne do të vijojmë të punojmë me përkushtim për të siguruar një proces të drejtë dhe të ndershëm.